Në qendrën tregtare Remall, organizatorët e aktivitetit të djeshëm që për temë kishin pikturimin e qytetit dhe të ndotjes nga ana e nxënësve të klasave të ulta, sot u bë për zgjedhja e pikturave më të mira të cilat u shpërblyen me certifikata dhe me nganjë voucher. Qëllimi i këtij aktiviteti nuk është vetëm shpërblimi apo motivimi i këtyre fëmijëve, por vetëdijësimi, ndërjetësimi i tyre për pasojat nga ndotja e ajrit, deklaroi për televizionin Koha Yılmaz Dervişi, menaxher. Sot është pjesa e dytë e aktivitetit që organizuam dje, punëtoria kreative për vizatim me temën qyteti im dhe ndotja. Patëm vështërsi sepse hasëm në talenta dhe vizatime shumë të bukura, por qëllimi dhe ideja nuk ishte vetëm të zgjidhet vizatimi më i bukur, po ideja ishte që të arrim të vetëdijsojmë nxënësit dhe shoqërinë tonë me problemin kryesor më saktësisht me ndotjen që ndodh në shoqërinë tonë. Ky aktivitet ishte organizuar nga ana e Qendrës për Zhvillim dhe Edukim në bashkëpunim me Qendrën Tregtare Remall. Qëllimi ishte që të ngrihet vetëdija për ndotjen që i ndodh qytetit dhe rrethinës tonë. Në ndërkohë fëmijët gjatë ditës së djeshme duke pikturuar kanë shfaqur edhe talentin, por edhe shqetësimin e tyre ndaj ndotjes kancerogjene që i ndodh tetovës dhe rrethinës. Ata përmes vizatimeve kanë pikturuar me temë ndotja në tetov. Kështu në përcjelljen e mosimdhënësve të tyre ata kanë shprehur shqetësimet e tyre për ndotjen në të cilën ndodhet qyteti i tetovës.